Kur kam betur më pak se tre javë nga nisja e vitit të rishë kolor, partijet demokratike vazhdojnë të akuzoj qeverin dhe ministrin e arsimit, se nuk kanë siguruar as një kusht për zhvillimin e mësimit në njën e pandemis COVID-19. Gjithashtu si pas ishtë deputetes Albana Vokshi, në zënësit të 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 cilve janë shembur si pasoj e tërmetit të nëntorit, janë pas një zidje. Cili është plani i qeveris për të sistemuar bëj 23.000 zënësit dhe mësuesit që nuk kanë më një shkoll për shkak të tërmetit, si do të bëhet shpëndarja e tyre në klasat që janë edhe tani të mbi populuara, sidomos në zonat e tiranës dhe të dursit me nga 35 dhe 20 në zonës. Vokshi dekleron gjithashtu se protokolli i sigurisë i publikuar nga Ministria e Arsimit për zhvillimin e mësimit është me rregullat të përgjithshme dhe të pazbatueshme në pjesën më të madhe të shkollave. Në uzim nuk parashikohet fare se që ndodh me klasën, që ndodh me shkollën, që ndodh me, o, me hapsirat e përbashkëta, që ndodh nëse një nëzënës apo mësues infektohet. Prindrit, nëzënësit dhe mësuesit janë të paqartë për orët e mësimit, janë të paqartë për turnet në shkolla si do zbatojt distanca 1.5 metra e fëmive, qëfar do të bëhet për të garantuar kushtet higjeno-sanitare. Ishtë deputita demokrate thot se qeveria e Shqipëris është e vetëmja në Europë, që nuk ka dhenas 100 dark shtes për përbalimin e pandemis me rihapjen e shkollave.